ね。Se jeni para policisë, çfarë ka ndodhur? Jemi para policisë sepse na kanë shoqëruar në mënyrë të paligjshme miqtan, midis tyre imam i nderuar Gerald Koro, Ismet Bilali dhe aktivisti Fation Kora. Kjo ndodh fill pas protestës që u organizuan në Berat, do thoya që ishte një protestë madhështore dhe këto janë mjete presioni që përdor policia kundra qytetarëve të lirë. Arsyeja e gjetur nga këta për mos ta lidhur me protestën është që një foto e Fationit postuar në Facebook e cila ndërgjegjson njerëzit për të ngritur dhe për të protestuar kundër këtij sistemi, ai denoncon oligarkët, denoncon korrupsionin dhe fotoja e Fationit është arsyeja pse ai gjendet në polici sot i shoqëruar. Por çka është më e çuditshme është që nëse ishte vetëm foto e Fationit, pse duhet të shoqërohesh dy imamët? Ne dy imamët ishin folës në protestën e Beratit. Ky është një skandal që bëhet nga policia e Beratit, do ta thoja, është një presion i hapur kundër shoqërisë civile dhe kundër protestave. Foto e Fationit e cila pretendohet që përmban mesazhe urrejtje është e datës 6, protesta ka ndodhur në datën 11 dhe shoqërimi bëhet sot. Pra në rast se fotoja do ishte arsyeja vërtet, atëherë Fationi do të ishte shoqëruar në datën 5, 6 dhe 7, nuk pritej kaj ditë. Kjo është një mjet presioni kundër qytetarëve të lirë, pasi në nesër do ishim organizuar për të shkuar në Tiranë në protestën madhështore. Dhe kjo nuk na ndalon ovin, por përkundrazi na shtyn ovin të protestojmë dhe më shumë. Do konsideroja këtë skandal shoqërimin e dy imamëve, pra në rast se Fationi ka një lidhje, është turp i madh që shoqërojnë dy imamët dhe dy imamët që ishin në protest folës proteste që organizuan në Berat. Po unë i bëj thirrje, gjithë komiteti musliman të reagoj me urgjencë se ky është ka arritur kulmin. Kjo nuk ka me ku të vej. E kjo, të arrestosh dy oxhallart për çfarë? Aty ishin të gjithë, në protesta e Beratit ishte një protestë madhështore. Mbasi ata janë friksuar shumë nga ajo protestë dhe arrin deri në marrëzi të tilla të arrestosh oxhallart. Kjo është e papranueshme. Ne kërkojmë me urgjencë lirimin e oxhallarve dhe të djalit tjetër i cili ishte folës dhe organizator në protestë. Asnjë gjë nuk kanë bërë dëm. Asi gjë, ne do protestojmë, nuk bëhet fjalë, nuk do ndalin do të ovin për të protestuar. Çfarë keni marrë vesh, çfarë keni dëgjuar, pse janë shoqëruar këta në policisë? Protesta ka qenë konform ligjeve, me leje e organizuar nga shoqëria civile, nga djemt që janë këtu, dhe dy djemt që janë brenda, që janë arrestuar sot nga policia, ka qenë dhe firmëtar të protestës. Por, ajo që është skandaloze, se kjo nuk ka me ku të vej, të marrësh dy oxhallar të nderuar, të qytetit tonë, të Beratit, dhe t'i arrestosh sot, mbas sa ditësh, mbas kaq ditësh, për çfarë bën ata, asgjë, folën në protestën e organizuar në Berat, kundër rritjes së çmimeve, kundër rritjes së karburanteve, asnjë gjë tjetër më shumë. Arestimi dy oxhallarëve është skandal më i madh. Këta nuk njohin kufi. Lajmi më i shpejt në celularin tënd.